Këy investim pretendoi se mund të ishte një letër lakmusi për Beogradin për të zëvendësuar pjesët e humbura të tregut jugoslav dhe zëvendësuar ato me hapësirën shqiptare. Kjo është si të thush investimi i gabuar, i pa realizueshëm dhe gjithsesi i dëmshëm sidomos për ne. Por duket se ka edhe diçka të re në këtë mes. Një pjesë e mire autokratëve të Bashkimit Evropian, pas gjithashe kanë fjalën për Orbanin, por edhe për satelitin e tij, komisionerin për politikë dhe për zgjerim të Unionit Evropian, që ishte sot në Prishtinë, zotin Oliver Varhelyi, janë thjesht figura, si thush, zëvendësuese të zërit të Rusisë brenda Bashkimit Evropian, për fat keq. Dhe Brukseli ka toleruar këto qëndrime. Edhe Beogradin e ka toleruar te i mos. Ngjashëm cilësohet dhe Lajçak. Atëre, pse përzgjidhen këto figura? Pse përzgjidhen njerëz të tillë me qasje të tillë? Atëre, ndoshta Europa i zgjedh vet. Sigurisht ata i zgjedhin vet dhe kjo flet për mungesën e agjendës politike të Evropës për Ballkanin Perëndimor. Të zgjedhësh një Miroslav Lajçak si ndërmjetësues, që de facto nuk është ndërmjetësues, po është palë, sepse ai është deklaruar sa e sa herë pro-serbis, të zgjedhësh një përfaqësues të tillë si komisioner për zgjerim, siç është Oliver Varhelyi, që de facto investon më shumë në shndrimin e Bashkimit Evropian në një kështjellë të lloj të vet, në thjesht investon për mbylljen e tij, edhe kjo flet për mungesë të agjendës së vet Bashkimit Evropian. Mos harrojmë se Bashkimi Evropian tash kalon fazën e krizës së brendshme, sepse në rrafshin gjeopolitik ata tashmë kanë vure se boshti aktual ose boshti qendror që drejton të Bashkimin Evropian, Parisi dhe Berlini, gradualisht po humbasin peshën që kishin në raportet marrëdhënie transatlantike. Dhe këtë po e zëvendëson boshti i ri, Varshavë, Kiev, dhe duket që në këtë plan ka dhe ripozicionime tjera gjeopolitike. Në kuptoj.